Po duket që Tito e ka kuptuar më përpara këtë, dhe më vjen mirë që përmendët të ndjerin Çfarë, që edhe vetë ka mjohur dhe ruaj respekt. Ju e dini që në vitin 43, në mbledhjen e dytë të avnojt në Bosnjë, u vendos realisht për Maqedoninë për këtë lloj pozicioni institucional. Dhe duket që Maqedonia e Veriut pozicioni vërtet institucional e arriti mbas vitit 91 kur shpalli Republikën e saj dhe më vetësin nga ish federata. Dhe gjatë gjithë tyre kove, pjesa sociale e saj, shqiptarët ndërkohë duhet kemi parasysh që nuk ishin as klasë intelektuale, sepse zoti Xhaferi vinte nga Kosova. Dhe pjesa në fakt, gjithë pjesa intelektuale e Maqedonisë vjen nga Kosova. Vjen nga Kosova. Përveç një pakicë të vogë, për hirë të vërtetës. Nuk ishin mirëfilli elitë, sepse kjo kuptohesh, dhe nga në tjetër, shtrezimet e tyre e bënin shumë të pamundur që ata të tregonin një identitet të veçantë përveç identitetit fetar që ata e ruanin me të madhe. Por, për mos të larguar nga fakti, është që realisht Maqedonia e Veriut e arriti këtë sens vetëm pas viteve 90. Dhe duket që institucionet e saj gjithmonë kanë shkuar ke sensi i një pritjes për ribërjen e ish Jugosllavisë. Ju e dini që ish Jugosllavia ishte si projekt në vitin 2006, sepse ishin me Malin e Zi, dhe akoma pritesh të kishte një lloj konfigurimi. Dhe unë besoj që Maqedonia do ishte republika e jo serbëve të themi slav të familjes së lindjes së Veriut, të cilët do i bashkoheshin pas një lloj kushti serbisë. Dhe këtu do humnin shqiptarët. Shqiptarët kanë pas privacionet më të mëdhaja në autoritetet e Maqedonisë se sa në autoritetet e Kosovës. Jo thjesht se një pjesë autoriteteve të Kosovës ishin shqiptarë, po dhe autoritetet serbe zakonisht ishin nga serbët e Kosovës, që kishin bashketuar bashkë, që flisin Shqip, kurse pjesa më e madhe autoriteteve maqedonase nuk e njohin Shqipe dhe nuk denjohin të mësojnë Shqipe, kurse serbët në Kosovë jo ata që ishin autokton. Ata e dinin Shqipen, e kishin të detyrueshme, sepse jetonin me shqiptarë, po filluan të mësonin dhe kolonë. Ndoshta bën, më korrigjo, nuk e pranoj. Vjen edhe për shkak të karakterit më reaktiv që kanë shqiptarët e Kosovës. Jo. Le të themi më të dhunshëm, më me identitet. Jo, ishin bashkë. Dhe shqiptarët me serbët kishin bashkëpunuar shumë. Për shembull, në një material që kam lexuar të Vermatit, serbët i kishin mësuar shqiptarëve kultivimin e bujqësisë. Ndërkohë këtë e thonë edhe maqedonësit që serbët na kulturuan, thonë, jo, e kanë një pjesë të tjetër. Kjo është këtë pjesë. Maqedonësit për serbët. Ndërkohë që shqiptarët bën gjën më të madhe për serbët sepse mbrojtën institucionet e tyre fetare. Dhe nuk i dilte për zot askush nëse nuk do i dinin shqiptarët. Dhe madje ishin të ftuar të nderit kur kanonizoheshin klerikët slav, ku shugurohesh. Gjatë lusë të dytë botërore? Edhe më vërpara. Në shekuj, sidomos gjatë sundimit Osman. Po të kthemi në temën tonë. Unë besoj që pjesa maqedonase nuk largohet dot nga lufta për identitetin e tyre. Lufta për identitetin dohet të jashtë zakonisht e vështirë. Unë mendoj që prapë ato mësime të avnojt për të qenë një zonë tampon do të vazhdojnë. Dhënë zoti që në qofë se do vi zoti Trump mos ketë lëvizje të mëdha tektonike, nuk besoj në shpërje, më, por se kemi të papikur. Pake frikshme, sepse thonë që aji deep state i dikushëm që ishte i gjithi kundra Trumpit, ta shti pjesërisht ka filluar flirton me Trumpin. Po, por është dhe një fat tjetër, se po kalëm nga tema në tem që njëriu i dytë që është mbas zotit Trump, është figurë të paktën me elaboruar se ai dhe po pret në çdo moment që mund t'i rëshkasin këmbët në një nga këto detalje. Por të lërim tek Maqedonia e Veriut. Maqedonia e Veriut duket që nuk i ka kaluar dot pjesën e madhe të kompleksit identitar. E para që të gjithë e dinë shumë mirë lidhjen që ata kanë me përthamën maqedonase dhe dyta pjesën ku ata asnjëherë nuk janë llogaritur në
në ish federatë, ndryshe përshon nga republikat e tjera, ku slovenët ishin sfidues, kroatët për shkak të forcës e gërësis, pak dhe tharmit shumë të fort nacionalist. Ju e dini që në vitet 40-at a shpallën Republikën e Pavarur kroate, kuptohet ishte Republikë Kuislinge, por kjo bësh dhe si ashpërsin dhe tyrë. Maqedonësit nuk e kaluan asnjëherë, kanë qenë në ndikimin e vazhdueshëm slav, dhe jo më kot interferencat rusat janë shumë të mdhaja, sepse vinë të hapura në përmjet kanaleve serbe. Dhe kjo është përpjekje e shqiptarve, po dhe e që po themi pak për Tiranën, beteja shumë e vështirë për t'i mbajtur shqiptarët bashkë. Zotin Ano është përpjekur, por ata, mbas tryezës, pak më vonë kanë reflektuar qëndrimet ndryshme. Dhe vetëm në një zjedhe në Mosgaboj, ose dy ata janë bashkuar, por në zjedhet e tjera ata janë darë dhe janë darë në mënyrë shumë të ashpër me